Mirë më ngjesi. Përshëndetje. Atëherë është për këtë Donald Trumpin në Amerikë. Për këtë është, po. Zgjidhjet u bënë në Amerikë, faktikisht në Shqipëri duke s'ku po zgjidhse në Shqipëri. Tërë televizionet shqiptare, tërë 24 ora, 48 orë në situata në Amerikë. Amerika është Amerikë dhe zgjidhjet bëhen për Amerikën, nuk bëhen për Shqipërinë. Por kë nuk ishte është i ri dhe të ndryshoj diçka. Kë 4 vjet ka që iku nga shtëpia e bardhë. Dhe qarë do bëjmë më tepër që ne themi se është i ri, ato që bëjmë herën e parë, do bëjmë herën e dytë. Asgjë më tepër dhe asgjë më shumë. Amerika është perandori. Është shtetë do të dominim botëror. Shqipëria është një pikë uri në oqeanin e pa fund që ka bota. Pra, Amerika asë nuk e di në kuptimin e mirësisë, jo se se di se kundodhe Shqipëria, kundodhe Caliu në katë 7-a në katë 8, pa, do më thënë, interesat e Amerikës nuk janë interesat e partijës demokratike, të partijës socialiste, të lirëmetës, që një pjesë gati po shpërthejnë nga gëzimi, por të tërë ata e dinë, si a ju kati te, si a ju 313, dosjet e tyre filluan që në kone Donald Luse e të tjerë, kablogramet e ujte si të me radhë, pra Amerika ka interesat e saja. Ajo, po pati interes, kontrolon, shikon, dimon. Jep një dolar, merë 1.000 dolar. Prandaj, e shqiptarët kemi natyrën në fluturojmë, si ne dhe gazetaria. Dije bëjnë një kontrol në mediat e shtetit fqin që ne na hyjnë në këtu, as njëra nuk i pe asgjë. Vetëm ku jetë lajmet, një njoftim zgjedhet në Amerikë këtu, ne dhe 24 orë. Nuk besoj se, shiko zotri, se edhe ne ishim në transmetim maraton, nuk besoj se të kam mërzitur. A ishte një ngjarje globale, botërore. Tani na lejo pak, shiko, ke mendimin tënde unë respektoj, sinjerisht, ke mendimin tënde unë respektoj, por edhe ne kemi disa parime në gazetari dhe ne kemi ato zgjedhje tona, mendimin tonë, kush është diçka e rëndësishme që meriton të ndiqet në këtë mënyrë, në këtë mënyrë. Amerika ka që më 90-ën këtu. Po dakord. Ne dim Amerikën, dim Rahesonin, ambasadorin e parë shqiptar, se si bënde në atë kohë, me Saliun e me kompani, kur vinë dhe zjarë në për Shqipëri, që në disë të turmat... Për hirtë zvërtetë, sytë në mbarë botës, ishim drejtuar nga Amerika, edhe për vetë situatën që është bota me ato luftrat e me... E shumë që ka tjerë. Po, jo, Amerika gradualisht, roli saj, primar, është mendimi tënë, roli saj në botë gradualisht po bie. Këte do kemi... Po dalin fuqit të tjera, po dalin boshtet të tjera, po dalin x tjetër, po dalin Rusia, po del Kina, po del India, po del Brazili që po bashkohen e po kryojnë. Janë bashkuar të ka jo bërë i cësëja, diçka e tjilë, por të shojmë se gjdo të ndodhë me rikëthimin e Trump. O Trumpi, Trumpi është bilet, jo, jo. Do t'ishte mirë që në Trumpi duhet mos kishte fituar, të shikoj një aju e deklaratat që bënte, a i thoshe në atë shqitoj unë, do be zjarë Amerikën, do më hëndo përthej luft të vide. Ja, ja, tani dëgjoj e qëfar tha dje, mua dje mu duk këtu në studio, isha rastisa kura i folin bajnë fjallinin, personalisht dje mu duk shumë me i përmbajtur. Të shikoj e ti se do të kishte, dje mu duk shumë me i përmbajtur. Kjo është politikë, ekspansion botërorë, Amerika dhjet, Amerika është e shtri në tërë botën, dhe kërkon në tërë botën të ketë kontrolin e vetë. Amerika do ndikoj dhe ne do shpëtojmë sot. Ne jemi, ne do jemi, to vazhdojmë, to i ki Trumpi, to vi x-i, psiloni, po Amerika Trumpi me gra ka fituar, me Clintonin edhe me këtë harizin e. Okej, mirë, falem i ndërë.